Zoti Besi, ju si ish Beci, prokuror, Beqi, pa, ndjes. Um, jeni dakord, është e drejt ky... pra kjo propozim që bëndë mazhoranca, pavarësisht se pas të e palë, së ranë dakord? Sigurisht që jam dakord, të kesh amnisti për të regulluar mardhënjet shoqërore, dhe është thelbi amnistis, regullimi mardhënjeve shoqërore që shpesher ma vjosen për shkak të pushtetit, për shkak të dënimeve të tepërta, për shkak të, të kriminalizimit dhe bërjes... së ndjekjes penale si të thuash një gjithë të zakonshme për në Shqipëri. Fakti që në Shqipëri po futeshin në burg për dritat, po futeshin në burg për ujin, po futeshin në burg për ndërtimet pa leje, do futen në burg për parakalimet e gabuara, futen në burg për shumë vepra, vepra... të cilat, okay. vepra ose siel e shëqërore të cilat jo do mos do duhet të kriminalizohen, Amnistia është evonuar dhe madje duhet kishtë më shpesh amnistisë ka shumë vite që s'ka amnistinë në Republikë në Shqipërisë bje dakord me Zotin Dreca, kur thot që barazia për baraligjit është shumë korekte në atë që kërkohet të amendohet, base ata që i kanë hartuar amnistin, do të ishë ish, ish në tërguar më të kujdes shumë, për faktin e thjesht që përjashtimi nga amnistia i bëhet veprës penale, jo që cila loj gjukate e, e gjukon. E gjukon, pra nësë dhe, e, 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 është gjukëkoja... është ide e thjesht, në rrasë e gjukëkoja, duke hetuar një ministrë, ka hetuar dhe portierin e ministrisë, portierin që hape në portën për shkak të procedimit të lidhur, kjo nuk do thot që portieri portës nuk duhet përfitoj nga amnistia, vetëm se ka gjëkuar gjë këkoja. Kjo është e thelbi i nërushimit që pretendojnë. Por unë vazhdoj të jemi me parimin që amnistia duhet ishte pak me gjërë, duhet përfshin të edhe veprat të tjera penale, sepse po të shosh pasaj kriteret ndaluse të projektit të amnistis, është pëthuaj se 99% e kodit penal dhe ka shumë pak përfitime për vepra penale të cilat do të përfitojnë në konceptin e amnistis që e pështetit dhe nga ndjekja penale dhe nga gjykimi dhe pasaj në fund nga dënimi. Të janë tre pikat që amnistia prekë basa do duesh i dhe veprat nga pakujdesia të cilat nuk ka rësujet mos jenë shpesh në amnisti. Por sigurisht që ndërtimet paleje, lidhje palish energjis, apo vepra tjera penale, të cilat vitet e fundit e kanë dëmtuar raportin shoqëror, përsa i përket siljes shoqëri shtetë, ose po si e vepër e zakonshme me vepër penale, duhet të ishte një amnisti pak me zjeruar. Me sepse zjeruar. Se po të shohësh, këtu okay. ke vetë në burg. Edhe, mua më përqenë, aji koncepti i amnistisi që shtu edhe në projekt që letëson organet e drejtsis. Po, po, letëson organet e drejtsis, letëson uh, organet e institucionet e paraburgimit, institucionet e vojtës dënimit, po duhet i letëson të pak më tepër, sepse kemi shumë të paraburgosur dhe duke patur shumë të paraburgosur dhe për vepra të quditshme, sielje sh shoqërore të quditshme që jo gjithmonë duhet të kriminalizohet shoqëria, amnistia duhet ishte pak më e gjërë.